Neymar u përshëndet me shumë bujë teksa mbriti në Arabinë Saudite, ku i bashkohet një liste në rritjet e emrave të mëdhenj të futbollistëve të joshur nga mbretëria e pasur me naftë. Sulmuesi 31 vjeçar brazilian, i cili do të prezantohet si futbollisti Al Hilal, u ul në një aeroport të Riadit të pajisur me siguri shtesë për këtë rast. Neymar u prit në një sallë pritjeje të aeroportit të mbushur me zyrtarë të klubit dhe shtyp në një krysh të madh me diamant të varur rreth qafës së tij teksa pozonte për foto. Një mirëseardhje ylli të roku do ta presë atë në stadiumin ndërkombëtar King Fahd në Riad, ku do të zbulohet para mira fansave. Ne do të mbajmë një festë të madhe të denjë për kërcimtarin Samba, tha një zyrtar i Al Hilal, i cili kërkoi anonimitetin sepse ai nuk është i autorizuar të flasë me shtypin. Kontrata 2-vjeçare Neymar me Al Hilal do ta shohë atë të fitojë një pagë rreth 100 milion euro në sezon, sipas burimeve pranë marrëveshjes. Ai ndjek Cristiano Ronaldo, Karim Benzema dhe Sadio Mane në shkëmbimin e Evropës për Ligën Pro Saudite, e cila ka një listë të suksesshme të objektivave të profilit të lartë. Neymar shënoi 118 gola në 173 ndeshje për Paris Saint-Germain, duke fituar 5 tituj të Ligë 1 dhe 3 kupa të Francës, por koha e tij në Paris u dëmtua nga një katalog dëmtimesh. Edhe pse ai e ndihmoi klubin në finalen e Ligës së Kampioneve të vitit 2020, të cilën e humbi 1-0 ndaj Bayernit të Munichut, ai u përjashtua për ndeshjet kryesore. Ai u nënshtrua një operacioni në kyçin e këmbës së djathtë në fillim të marsit, duke u kthyer vetëm për t'u bashkuar Paris Saint-Germainit në turneun e tyre parasezonal në Azi. Me miliarda dollar pasuri nafte, Arabia Saudite ka bërë blerje të aseteve sportive si pjesë e planeve për të diversifikuar ekonominë e saj dhe për të tërhequr turizmin dhe investimet. Monarkia konservatore e kritikuar shpesh për rekordin e saj të drejtave të njeriut, bleu klubin anglez Newcastle United në 2021, në të njëjtin vit kur priti Grand Prix e partë në Formula 1. Arabia Saudite, fqinjës së cilës Katari priti Kupën e Botës vitin e kaluar, pritet të ofrojë për turneun, pasi ka eksploruar një edicion tre kontinental me Egjiptin dhe Greqinë.